Mas pare të përshëndeti ekipin e ju, edhe ju shkoft puna marë, e emnin e kom Hakib Bunjaku nga Vuqtarna. Sa veçari? 83 vjetë. Mashallah, për një vetën mirë me shni? Mirë jam, dhe i mbjes kam kërfare, i lalt jam edhe. Çka po bën tash? Çka po bën tash që peçi e plak? Çka po bën? Në pension e kam. Edhe me çat pension jetoj. E kam shoqen. Edhe një djalë e kam këtu. E kam fëmi dy çike dy djel. Një djalë e kam në Austri, një e kam këtu. Një çike e kam Gjermani. Të regëm që apo bën me penzion? Paj... Apo del? Diçka po del, diçka djali po punën, veç pe kaluaj me jetën qartë. Po të regëm kur e koni rriti atëherë, si fmi, që shka që njëta në atë kohë, au koni jetë e fështira? Në atë jetë në kohës teme që jëmë konë i ri, kena pas dhe fukaralloh që veç, i ka lojsh, i ka përsej shumë dhe qysh, e dhe ku naj, se unë jam i lindo një katunit studime e për. E për atje hit, erdhëm 57-ën, erdhëm këtu në vështre, e blem shpin, edhe punoj shumë qështu. Punë bujësi, se dhe ku naj, janë esëm një farzanate, në dërtim të rinjë edhe. Edhe pse një orkë me jetu në qytetë, këni punu me bujtësi, qka mjellë shëtë? Atëhere, kër kemi orkë këto, kemi prashit tokë bujtësisë qështu, dhe kur në shkova ushtarë, të ne më razanatin në dërtim të ri, më lërë këmë punu, mirë, kër e këmë razanatin, atëhere i këmë pas kushtët e mira. Edhe, po të rëgëm si fmi, në shkolla të hera ke pas mundësi me shku? Në 56-ën e 7-ën jëmë konë shkollë, atëhere me qatë shkollë, me qatë o klasë, me qatë o në këna mujtë më punësua si mësusë. Edhe, por dëshok të mitë u punësua si mësusë, unë e erdha këto në vështre, të ne i punoj shumë bujqësin, dhe kur na i shku mbushtar, edhe e kry mushtrin, e mor razanatin në profesion, me punu e ndërtim të ri, molere, sene, qështë. A është punë e leta, jo? Kë profesion nuk është i ronë, për gjithë, je ingarkumë, në përskele, pak rezikve që duhet me pas kujdes, në gjdo pun që punon, duhet me pas kujdes. Duhet me siguru e ullët, ku shkel, qysh punon, tek punon, edhe qartë. Sa vite ke punon? Sa vite ke punon? Une kom punu e krejt ndërtim të ri, kohë punë 43 vjetë. Te ke dalë në penzion apo maherët e ke dërpëri? Dhe këtërin në 2006-ën komponue të ne dalë në penzion edhe me penzion. Edhe a u mërzite kur dole në penzion, ala i le? Festove penzionin a ju? Pa i gjitha se u shpërnda në dërtimi. Organizata u shpërnda, u shqetë, u shkatëru e me dëshok. Unë dame dhe qashtu në penzion. Një penzion një vogë e lukon, po e ka përseshu. Qka po bon me penzion? Qa po blin? Paj, obligime të shtetit i paguimi rrime në ujë në bërdhogu në qëtu. Tani të rëgëm në fakën, sa vjeqar ke qenë kër e ke gjitë? A? Fatin e jetës. A?
i kum pas 26 vjet, kur jam fejue, apo? Në mësit, apo? Po. Edhe, po fejum, atëherë asë së më ka në gjost. Vajza, po edhe une se kum gjost. Se kim po, po? E kum po, ajo më ka po muhe, po une ato jo, se ka po së mosrë në këshimi muhe. Tane, e, qashtu? A ke pyt në erë kur t'ka po, aje për erë t'por, a ke përqyti a ju? Vëllaj, deri që... Dekteri që e ne martu, une nuk e kum po. Ta ne, kur u martuve? Kur u martum, atëherë u kry puna dhe e vazhdum jetën. A i shka nusja mirë a ju? Me mirë se une. E, qaj e kërësoja. Ashtë e ndë gjallë? A? Ashtë e ndë këtë jetë? Po. Qysh është me shëndet? Mirë. Dhe, ka gjavë jetruve, po koha për bëdë vetën. 76 vjetë i ka, unë 83. Edhe të regëm, apo mëni mu përkujdes për njën i tjetërin? Po, por, po të kalëzoj dërtetën. Ajo krejt interesohet për nevojat shpis. Haje? Po, ajo interesohet qka më thëtë, unë i kryjt dhe obligime, qka mëjë edhe. Tërgëme, e ki kalu ma mirë me të në tri janë pleçni? Si? E ki kalu ma mirë me të në tri janë pleçni? Qëre, koha për bëdë vetën. Kër i me konë tri o konë në ryshe, ta që më pleçni, jena plake, jela lodhë. Paj, mire kaloj me veç kur në grinë djesë kemi. Asë të këni posë mërë? Jo, vëllaj, kur. Edhe, të regojo aty në vëtërive, cilë është ajë qelë, cilë më turisë për musë me posë asë në njëherë grinë djesë, të kote fundit, po ka shumë dojë. Vëllaj, po veç, këta të rritë pak, së përdi që me thonë, nuk pëngojnë gjithaq. Ta gjithë kosh pëdin, gjithë kosh të rritë pëthojnë na ma mirë se ju pëdimi, e na atëhere kohen ma e kena quë jetën. Njënë i qysh ka thonë, kena mendu qysh o ma mirë, që ashtu kena vepruë. Po të rëgëm kërë arkoa me bo darësëm, a bo në darësëm për vitës? Dikush i bojnë, i kanë bo dhe darës mas në laja me topona, me anenaj, e na jo, unë jo. Qysh ka qenë? Atëherë, unë, unë kërë e ku morë shoqen, e kena morë me kere, me kuallë. Me kuallë? Me kuallë. Ska pos kere? Ka pos, po në përkatune, këtu në sheherë, unë e ku marë shoqen me pajton. Me pajton? Me dy pajtone pej katunit atje, dy pajtone dhe tri kjerët me kuallë edhe qatë. A qenë largë për e qytetit nësja? A u konë largë për e qytetit nësja? O konë e rrethet me tre vite, sfati se një ari vogel. Edhe të lanë me shku me morë ty, a ti ke pritë e shpia? Jo, edhe one veç kom nejnë shpia, ta ju në shkuë. Edhe sa dit ka zgjo darës ma të herëm? Po një ditë e në fillim që e këna morë edhe qa jo. A u bëjke shpenzim ma gjatë herëm? Paj nuk ju në boshëm, varet qyshe ke pregadit. Po me familjen e nusës, qyshe ke kalu? Mirë, gjithë e kena kështë. E kum kalu mirë, kum pasë, unë ka pritë mirë, unë ka nërë uë, edhe unë i kom nërë uë edhe qarë. Kom dëgju që atëherë kur jënë shku dhe nurtë për ertë parë, jënë ka ndollojna, a ti kam bërë të ty? Jo, jo. E pëse i kanë guc atëherë dhe nurtë? Atëherë i kanë, jo kanë bërë një farë provokimi, dhe nurëve, bajage,
po në varet pej familje, do i bojnë provokimet ma shumë, dhe kosh ma pake, muë së m'kanë provokuaj, dhe tha që. Pas ke pos fac, pas kanë zi? Valohaj, po. E, a ka pos dënur që një dënua, ju? Po, tash, jënë njëso që jënë pak si nervaz, po ju kalana, jo, masa ne edhe kryet pune. Veçte e ke kalu mirë edhe me nuse, por edhe me dënu. Po. Tërgëm edhe njerë, sa fëmiki? I kom dy qika e dy djelë. Me jetë gjatë. A i donë ma shumë vajza ta djemë? Valha, qika të duhe ma fort. Qika të duhe ma fort veç. Edhe tani duhe veç, qika të më respektojnë ma fort. Po, njona e madhja, e ka pas fatin qasi, o konë në Gjermoni 9 vjetë, të një e këthyën, edhe fatin sajna i dhe gjburë e i ka 3.000, 2 qike e një djallë. A një e një pata pedojnë gjyshin a ju? Po, vaza, po, vaza. Ti a pido një pata ju? Vaza, a, une tashe që një patë thmija e qikes më kanë rritë. Më kanë rritë. Tash, thmija i vogël kër është e ka dashnin më të madhe. Kër gjyshin? Tash, e djali e ka një qikë, më ka ardhë dje për ja Austrije, kër e këmë po zemra më kanë rritë. Sa vjetë i ka? 3. Ani, api blenë gjyshin a isa? Po, më reqë. Me ma shtru pak. E Meria, që shë kanë? Ha? Meria, që shë kanë? Po, e nuse djallit madhë, ajo është në Austri, me burë dhetë, kur po vjesë si musafir edhe mirë për qojmi, mirë për kalojmi. Dje është ardhë për jatjejtë. E mirë, janë. A pi këshyre në aqët më shumë, të api respektojnë, a pi këshyre? Vadoj, faleminderës, mirë për në nërë. Vadoj, mirë për në nërëojnë, për në këshyre, për në gjokës, për në luajnë. Më tërgove që ta shjetën në vështre dhe e vështre në alisë, tërgëm qaja, po pinhe? Qa që të unë gjëmë që të e pimi me dafar, ta ka ju ta se vetë që shtu, ka dhe që e jatre, e... Po bojmë i lafë, mua betë, qa po nga pilqenë. Ashtë e vërtet që këtu pijet qaj shumë a ju? Paj, të tërse në shqiptarët nuk pina, që ta qaj, tjera lëngje, gjithaq, nuk përdorëm, ne i Coca-Cola, që është të. A gjitha me mirë tash atëherë? Gjitha të hershme, o konë, qëso mënyre, s'kemi pas pare. Kryesorja është parja. Se s'ki pare, nuk mundes, gjithaq. E tash po ka pare, gjitha njeni po ka pare, po për qaj, po del me shok, po rrin, po bon laf, mua bet, edhe. Jo që i ka për te pare, jo penzioni ka pak, jo veç kret një. Nuk keni shpenzimet mdoja, ju plesë? Jo, se na nuk hargjojmë, gjithaj. Me shku në për kafiqa dhe për ato, jo. Qoja të spojën shtrej? Jo. Jo. A kina i konë që kështë pas qef me përshëndet për mes kamirës? A? A kina i konë që kështë pas qef me përshëndet për mes kamirës? Ju përshëndes të gjithë ekipit e televizorit me afat mirë, me shëndet edhe lumëturni jetë. Po, a kina i shok që të mungon edhe që kështë pas që me përshëndet? Shokëni gjitha që nuk kam, se shokët e mi të gjithë kanë ru jetë, prej shokëve të mi me fatë nuk ka kërkosh, thënë kanë ru jetë. Ose nusës mi thonë diqka. Me përshëndet nusën? Apo?
Përshëndet nuzën. I përshëndes, jetë të lumë ton, jetë të gjatë dhe të mirë. A gjënë të falendrej shumë ti për kohën? Ditën e mirë, ju përshëndes juve, afatin e ju, ekipin e ju me të gjitha edhe puna marrë ju shkuar.